Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 11 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Kryeministri Abdullah Hoti ka reaguar ndaj raportimeve për dorëheqjen e tij nga pozita e të parit të qeverisë së Kosovës. Nga zyra e kryeministrit nëpërmjet një komunikate, thot se raportimet për dorëheqjen e tij janë të pavërteta. Në komunikat theksohet se kryeministri Hoti ka dëshmuar gatishmëri e përkushtim për të ofruar zgjidhje për të gjitha çështjet e ngritura, duke zhbllokuar madje edhe proceset komplekse në për të cilat ka kaluar vendi, siç ishte vendimi për vazhdimin e dialogut me parime, arritja e marrëveshjes së 4 shtatorit në Washington, hartimi i pakos emergjente dhe asaj për rimëkëmbje ekonomike dhe masat konkrete në menaxhimin e pandemisë COVID-19, duke referuar zhvillimeve të fundit pas vendimeve të dhomave të specializuara dhe dorëheqjes së ish presidentit Thaçi. Kryeministri Hoti ka bërë të qartë qëndrimin se partitë parlamentare i kanë dy opsione: të gjejnë zgjidhje për çështjen e presidentit ose të pajtohen për datën e zgjedhjeve, por asnjëherë në asnjë kontekst nuk e ka përmendur dorëheqjen si opsion, thuhet në këtë komunikat. Ndërkohë, Komisioni për Legjislacion, Mandate, Imunitete, Rregulloren e Kuvendit dhe Mbikëqyrjen e Agjencisë Kundër Korrupsionit ka marrë vendim që Malcolm Simons, ish kryetar Asamblesë së Gjyqtarëve të Ulexit, të dëshmojë për pretendimet për keqpërdorime në këtë mision. Propozimi i deputetës së AK-s Donika Kadaj Bujupi mori 7 vota të deputetëve anëtar të komisionit. Kuvendi i Kosovës do të mblidhet sërish sot, ndërsa në rend dite është votimi disa projektligjeve, rezolutave dhe shqyrtimi shumë raporteve të mbetura nga seancat e kaluara si pasojë mungesës së kuorumit. Ndër të tjera pritet të hidhet në votim projektligji për mbrojtjen e vlerave të luftës së UÇK-s. Votimi propozim rezolutës nga raportimi kryeministrit Hoti në lidhje me dialogun Kosovë-Serbi, si dhe disa propozim rezoluta të tjera nga seancat e kaluara. Mbahet sot ceremonia shënimit të ditës së forcës në ambientet e kazermës Adem Jashari në Prishtinë. Për shkak të pandemisë COVID-19, këtë vit mënyra e shënimit të kësaj dite nuk është e karakterit të hapur. Zyrtarët e FSK-s thanë se kjo ditë është shtytje e madhe që të ecet përpara. Shënimi i ditës forcës na jep një shtytje të madhe të ecim përpara. Këtë vit Forca e Sigurisë Kosovës tradicionalisht që shënon për vjetorin e saj të lindjen e saj, që përkon nësish me të kombit tonë shqiptar, me 28 nëntorin, me ditë lindjen e komandantit legendar Adem Jashari, daljen e parë publike të ushtrisë lirimtare të Kosovës, dhe me këtë datë përkon edhe dita jonë, dita e Forcës së Sigurisë Kosovës. Forca e Sigurisë Kosovës e ka një zinxhir mirë të organizuar komandues, si zinxhirit komandues të nën oficerve, por edhe atij të oficerve, se cilët pjesëtarë të Forcës së Sigurisë Kosovës i krijohen mundësitë dhe para kushtet që ai të tregoj veten dhe me rezultatet e tia të arrijë deri këtu. Ne si vjetë e përmendë Ylli Dalladakun, kemi edhe Arilena Shalen, dy kadet të cilët kanë përfunduar studimet më të larta, po them akademinë ushtarake më prestigjioze në West Point. Gjatë këtij viti, Forca e Sigurisë Kosovës ka realizuar dhe është duke realizuar rekrutimet për kadetët, për ushtarë. Na kemi fatin që Forca e Sigurisë Kosovës është ngritur bashkarisht partnerat e përmendur me theks dhe veçantë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po edhe partnerat tjerë. Situata pandemike në Kosovë po vazhdon të bëhet më alarmante. Mbrëm një grua shtatzën ka humbur jetën nga COVID-19, si dhe një avokat. Vetëm në 24 orët e fundit, Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike njoftoi se 15 persona kanë humbur betejën me COVID-19 dhe 775 raste kanë rezultuar pozitive. Numri të vdekurve që nga fillimi pandemisë ka arritur në 963, i të infektuarve në 37.028 raste dhe të ishëruarve në 22.690 raste.
Ndërkohë të dielën pritet të mbahen zgjedhjet e jashtëzakonshme në komunën e Padujevës dhe asaj të Mitrovicës Veriore. Me këtë rast Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka kërkuar zgjatjen e orarit të lëvizjes në këto dy komuna, po ashtu KQZ e shet të nevojshëm zgjatjen e orarit edhe për vëzhguesit e këtyre zgjedhjeve. Mirpo ministri i Shëndetësisë Armen Xhemaj ka thënë se masat kundër COVID-19 do të vazhdojnë të mbesin në fuqi edhe në ditën e këtyre zgjedhjeve. Vazhdojmë me lajme të tjera, policia dje në pikën kufitare në Vërmic ka konfiskuar dy çanta me substancë të dyshuar narkotike të llojit marihuan me peshë prej mbi 28 kg. Në raportin 24 orësh të policisë thuhet se një siti policor gjatë vëzhgimit ka vrejtur dy të dyshuar duke hyrë nga territori i Shqipërisë në drejtim të Kosovës, të cilët kishin nga një çantë në krah me përmasa të mëdha. Të dyshuarit pasi kishin vërejtur policinë, i kishin lëshuar çantat në tokë dhe ishin ikur në drejtim të Shqipërisë. Të nderuar shikues, ndoset lajmet në RTK bashkë me ekipin realizues, ju falenderojmë për kohën që ndatë me ne. Mirupafshim.